19 media shqiptare e kryuan këtë të mërkur aleancën për median etike, qëllim të cilës është luftimi i piratëris, informacionit korekt, etik dhe profesional për mes formullës të vetë regullimit. Me iniciativë të këshillë të medias, mështetur nga Bashkimi Europian, UNESCO, Këshillë Europos dhe Ambasada Holandezën e Vënditon, kjo aliancë do të zjedhë një bord etik me përfajsi të medjave pjesë aliancës, jurist, përfajsues nga Departamenti i Gazetarisë në Fakultetin e Histori i Filologjis dhe vetë këshilë të medjes. Gjdo media online dhe audiovizive do të identifikohet në një logo që të rëgon qertifikimin nga alianca për Media Etike. Të gjithë qytetarë që pretendojnë se janë sunmuar në shkrymet të botuara nga 19 mediat e aliancës, apo se ka për mbajtje që të nëjë etikën kanë mundësit për të adresuar shqicimin e tyre. Ankesa do të mërë në shqurtim nga redaksit për kace, e nëse do tjetë nevojshme, do të kalojnë në gjykimin e bordit e etikës, ku vendimi duhet të mërët me tre të pesat. Me gjitha dhe, kreu kushilit të medjas, Koloreto Cukali, thasin në gjëras të pas gjithur me sankuesve dhe bordit, fjallën e fundit, do t'a thot gjykata. 19 media, me të cilave dhe shqiptar.com dhe report televizion, dhe për të respektuar të drejtën autorit për mes nenit 80 ligjit 35 fraksion 2016 si pas të cilit shkrymet nuk mund të riprodhojnë pa autorizimin e autorit. Project, I pranishëm në prezentimin e kësa e lance, ambasadori bashkimit dërpja në Shqipëri, Luj Gjësurega, tha se si përmes vetë regullimit, gazetaret do të shkojnë drejt profesionalizmit, besu dhe liri së fjallës. Kjo e lance, pas kure diplomatit, është në kone dur, duke referuar dhe fakti që debati për njësë një dore të qeveris është ndë e hapur, përsa ko paket antishpifje për anti opinionin e Komisionit të Venecias me shpesën për të reflektuar rekomandimet e Këshillit e Europës si që u shpe. Kjo është një iniciativë që ka ardhur në kohën e duhur, ndërko që e, ligje i medias është në diskutime si për. I kemi shpre u shqetsime tona, e, disa herë për këtë iniciativë, dhe e, kemi kërkuar që kjo iniciativ të adresoj dhe rekomandime të këshilit të Evropës dhe në veçantit të jetë pra e, në harmoni me standartet evropiane të lirisë të shprejhës, që është një gjë e cila ende duhet siguruar. Dhe për këtë arsye është shumë e rëndësishme që ky debat i jetë ende i hapur dhe ne do të çojmë fort zërin ton dhe do të ndjekim të gjitha eventet duke pasur parasysh dhe opinionin që do të jap Komisioni i Venecias. Bordi etik do të ketë pesë anëtar, ndërsa alianca për mediatike do të drejtohet me rotacion për çdo periudhë kohore 6 mujore. Detyrat e sekretarisë teknike të Aleancës së Gazetarisë Etike i kryen Këshilli Shqiptar i Medias. Marveshja pritet që të zirojt dhe me përfshyren e medjave të tira, ndërsa efektet juridike ishtërin për një afat kohër të pasaktuar.